Donëse nga zgjedhjet e ardhshme na ndajnë rreth 9 muaj, partitë opozitare kanë nisur koordinimin e tyre për të bashkëpunuar në terren, si dhe për hartimin e listave të kandidatëve për deputet. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka kanë zhvilluar një takim informal ku në fokus ka qenë aksioni opozitar dhe zgjedhjet. Në konferencën për mediat, Meta dha detaje në lidhje me diskutimet e bëra në këtë takim. Është diskutuar edhe për tema ndryshme të bashkëpunimit, që nga përshkallëzimi i protestave edhe tek përshkallëzimi dhe koordinimi më i mirë në përgjithësi i gjithë veprimit të opozitar dhe natyrisht edhe për të forcuar bashkëpunimin edhe ndërtim të zgjedhjeve të vitit tashëm për rritjen e mobilizimit të opozitar, qytetar në tërsi. Meta nuk dha një përgjigje nëse emri i tij do të jetë në listën e mbyllur të kandidatëve për deputet apo të hapur, ku mund të zgjidhet drejt për drejt nga qytetarët, por theksoi se për të ka rëndësi fitoria e opozitës. Partia e Lirisë në çdo rast do të preferonte në radh të parë fitoren e opozitës. Teksa Partia Socialiste tashmë i ka ndarë skuadrat dhe detyrat në kuadër të përgatitjeve të zgjedhjeve. Partia Demokratike ende po punon për bashkimin e demokratëve, pasoi kjo e ardhur nga përçarja 3-vjeçare brenda partisë. Drejtuesit politik të Partisë Demokratike në qarqe kanë zbritur në terren dhe kanë zhvilluar disa takime me demokratët, duke theksuar se vetëm të bashkuar dhe me qeveri teknike mund të ketë rotacion politik.